Lidhja demokratike në Ferizaj ka mbajtur një konferencë për media përmes së cilës është ankuar përgjendjen e spitalit rajonal të qytetit. Sipas tyre, tash e tredit nuk po funksionon sala operimit për shkak të dëmtimit të pajisjes sterilizuese të instrumenteve operative. Bardh Zeqiri nga kjo parti tha se kjo është vetëm një prishje e vogël, por e papranueshme është mbyllja e shërbimeve mjekësore. Si shkak i prishjes së pajisjes, domethënë gjithsesi autoklavit, pacientët nuk po mund me hyjnë në solat operative dhe me marrë shërbime shëndetësore, të cilat janë të përcaktuar sipas organogramit të spitalit. Është defekti ka ndodhur se 30 dhe si pasoj e kësoj, pacientët po duhet që të gjenë mënyra alternative tjera, të shkojnë në për spitale tjera, mranda shtetit dhe jashtë, ose edhe në ato private. Këu bazu në të dhënave që thonë qytetarët, është një prishje teknike shumë e vogël, ku si pas tyre, thuhet se është prish dera e autoklavit, edhe për shkak të kësoj, gjithë sistemi i organigramit të spitalit ka rënë për shkak se nuk po mund me i sterilizu instrumentet që për me vazhdu punimin operativ. Vetë fakti se është që 3 ditë është mbyllë sala operimit, të lenë me kuptu se tash për momentin situata është jashtë kontrolë, në kuptimin që janë grumbullu rastet e salave të operimit. Konkretisht me numër sakt nuk muj me konfirmu, po që po besoj se të paktën 3 ose 4, vetëm unë se i di kështu personalisht, janë duke prit, domethënë me marr trajtimin në spital. Ndër të tjera, Zeqiri shprehi edhe mendimin e tij se si do mund të zgjidhej kjo situatë para në vesh të qytetarëve. Ky problem do të mund të zgjidhej shumë thjesht, këto instrumente, të cilat ata i përdorin për sallën e operimit, do të kishin mund me i bartë në ÇKK në Prishtinë, të sterilizoheshin dhe pastaj ato të ktheheshin në spitalin e Ferizajt, dhe pacientët që asë nuk do të vrenin se ka një defekt të tillë, nuk do të duhej të prisej kaq ditë deri sa ajo të rregullohej. Kemi kontaktuar kështu personalisht me personelin shëndetësor, me disa prej personelit aty, po zyrtarisht nuk na kanë përgjigjë asgjë. Po besoj që pasoj konferenca ata të morin seriozisht këtë punë dhe këtë problematikë dhe pastaj të shkojnë të ta zgjidhin atë problem.